Të hënën Parlamenti do të votojë rezolutën për sellimin e reformave për mirë qeverisjen, sundimin e ligjit e luftën kundër korrupsionit. Në mbledhjen e konferencës kryetarëve në emër të mazhorancës, Bledi Çuçi shpjegoi se Partia Socialiste ka vendosur prioritet luftën kundër korrupsionit për të përshpejtuar procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por argumentat e socialistëve nuk kanë bindur të vetmen demokrate në mbledhje, kryetare në Komisionit Integrimit, Jorida Tabaku, e cila ka abstenuar. Sot Parlamenti në të gjitha raportet vlerësohet si institucioni më i pabesueshëm, si institucioni që nuk kryen proces, që nuk konsulton ligje. Pse do ta bëka nesër Parlamenti? Pse kaluan javën e kaluar një ligj që mbron të interesa klienteliste, oligarkike, interesa të qarta, të cilat ishin në mbrojtje të pakicës dhe do u kujto ka sot do ndryshoj qëndrim. Kjo kërkon vullnet politik, vullnet politik që ka qenë i munguar derim sot nga majoranca. Burime pranë demokratëve drejtuar nga Sali Berisha sqarojnë se ata do të votojnë kundër rezolutës, pasi detyra e opozitës nuk është t'i japë këshilla mirë qeverisje për një majorancë që ata besojnë se ka drejtuar vendin keq. Sipas opozitës, korrupsioni po e shkatron Shqipërinë e nuk mund të luftohet me rezoluta e Komisionit Përbashkëta. Por nëse opozita e ka vendosur të votoj kundër rezolutës, ende nuk ka një qëndrim të qartë nëse demokratët e drejtuar nga Sali Berisha do të bëhen apo jo pjesë e komisionit posaçëm që do të ngrihet për të rishikuar ligjet në luftën kundër korrupsionit, por edhe ligjet e reformës në drejtësi. Çështja e komisionit mbetet ende pjesë e negociatave mes Partisë Socialiste dhe opozitës në kuvend. Pak javë më parë, kryeministri Edi Rama nga mbledhja e grupit parlamentar socialist lajmëroi se shumica ka vendosur si prioritet luftën kundër korrupsionit. Për këtë qëllim, parlamenti do të miratojë një rezolutë e më pas do të ngrihet një komision i posaçëm i cili do të rishikojë të gjithë kuadrin ligjor që lidhet me luftën kundër korrupsionit e mirëqeverisjen, ku përfshihet edhe reforma në drejtësi.